Kam përshtypjen duhet të kem pyetur shumë veçanërisht kur jetoje në Greqi tundimi për të garuar për flamujt të tjerë nga ai grek tani për Britaninë. E ke pasur, e ke si mendim apo për shkak të sistemimit tënd nuk ke të tilla nevoja ose urgjenca? Jo, jo nuk e kam menduar. Tashim nuk ka qenë në momentin në jetën time që patjetër e kam menduar se një sportist të ikë me një shtet tjetër është njësoj si njerëzit ikin imigrant në një shtet tjetër për jetë më të mirë. Është njësoj ta gjendë me sportist, kështu që gjykohet shumë rënd kur thonë që sportisti tradhtoi shtetin e tij dhe iku këtej. Edhe pse shteti joni ka tradhtuar sportistët tanë prej vitesh. Do më thënë primë të mi ikën imigrant 97-ën për një jetë më të mirë për ne, të sigurojnë jetën tonë si fëmijë. Është njësoj ta gjë, edhe një sportist ikën që të sigurojë jetën e tij, kur ndjen që nuk vlerësohet ose kur ndjen që vlera e tij është më e madhe se sa i afron dhe ai do mundohet për më të mirë, se në fund fare është lodhur, ka kaluar gjithë ato gjëra, sakrifica, pse jo? Është plani yt për të vazhduar për të jetuar në Angli gjatë? Plani im është të jetoj atje ku jeta ime është e siguruar, nuk është, më pëlqen shumë Anglia sepse më pëlqen rregullat që ka atje, rregullat e punëtorit, se unë atje kam punën time, do të thënë rregullat e njerëzit. Okay. Ka shumë rregulla që edhe të tërë të respektojnë dhe asnjëherë njëri nuk do të shkeli të drejtat e tua, që mua ajo është diçka që më ka pëlqyer shumë në Angli.